Katër shkurt shënon ditën ndërkombëtare kundër kancerit. Në Shkodër kanceri i gjirit shënon rritje çdo vit, teksa specialistët thonë se përveç rritjes së shifrave ka edhe një ulje të moshës së prekur, prandaj apeli shkon për çdo grua që të bëjë eko dhe mamografi në mënyrë periodike. Kanceri i gjirit është një fenomen që është gjithmonë më shumë në rritje. Këtë e vëmërit shumë tek gratë që kanë një moshë mallore sipër 50 vjeç, por gjithashtu e vëmërit edhe te femrat që kanë një moshë më të re. Për këtë arsye ne kërkojmë gjithmonë një ndërgjegjësim të gratë për kryerjen e mamografisë apo kryerjen e ekografive, domethënë ekzaminimeve radiologjike që na çojnë ne në kapjen e hershme të simptomeve të kancerit të gjirit. Interesi në krahasim me muajin e ndërgjegjësimit, muajin tetor, është në julët. Kjo vjen ndoshta për shkak sepse kanë më shumë frikë gjatë muajit tetor kur bëhet më shumë e madhe dhe gjatë muajve të tjera nuk e ndjejnë atë interesin ose nuk e kanë atë frikën që të vinë të realizojnë mamografinë. Kërkojmë që gratë të informohen gjithmonë edhe më shumë për këtë lloj smundje apo të japin rëndësinë e duhur që ka kjo smundje, pavarësisht se sa e kuptojnë apo sa duan që ta vënë dukje këtë gjë. Për momentin tek poliklinika ka një fluks më të madh të grave, nga që është edhe aparatura e re, është një aparaturë digjitale dhe kjo na ka kriju mundësinë që të provojmë të realizojmë edhe mamografi digjitale në Shkodër dhe ndoshta për momentin këtu kena një fluks më të ulët të grave. Ne kena rithjesuar gjithmonë dhe rithjesojmë tre testet kryesore që duhet bëjnë gratë për mbrojtjen ndaj kancerit të gjirit, që është vetë kontrolli i gjirit, depistimi që bëjmë një herë mas here, por mamografia dhe kontrolli klinik i ekzaminimit të gjirit. Sipas të dhënave, në Spitalin Rinal të Shkodrës kryhen rreth 5 deri në 6 ekzaminime në javë.